Lus Partinë Demokratike që ta propozojë kandidatin për anëtar të Komisionit për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. I nderuar kryesues, Ju ftoj që përkundër presionit që e keni nga partia që i takoni, mos u bëni pjesë e shkeljes ligjore dhe kushtetuese dhe mos i vendosni vetes këtë njollë. Ju lutem, nuk ka diskutime nëse keni të propozoni kandidatin, nëse jo, atëherë detyrohem ta ndërpres. Mos e bëni cirk këtë Kuvend të qytetarëve, të popullit, të vendit tonë. Mikrofoni të ndalet. Lus Partinë Demokratike, Lidhjen Demokratike të Kosovës që ta propozojë kandidatin për anëtar të Komisionit.